Pllakate origjinale, vizatime, portrete dhe piktura të artistit të merituar Shqyrsakos, i cili ka realizuar gjatë 50 viteve krimtari artistike në Ish Kinostudion Shqipëria e Re, janë ekspozuar për publikun në qendrën për hapje dhe dialog. Rreth 90 pllakate të filmave shqiptar, prodhime origjinale, por dhe vizatime dhe piktura që janë frymëzime nga filmat, ekspozohen si reflektime nostalgjike që risjelli me shumë kujdes momente interesante nga kinematografia jonë. Piktori Shqyrsako teksa kujton takimet e para me artin, studimet në Moskë, dalet edhe te krimtaria e tij artistike në kinematografinë shqiptare. Posterin unë e kam pasur qef. Se kam bërë plakate dhe për para dhe kam mbrojtër me plakat kur marova liceun artistik. Me forca tonë ishte një plakati madhe e pëlqyen shumë edhe e dinja që është plakati. Kthimi nga Moska për mua ishte një armë. Pse? Ati që unë mësova atje do t'a jep një në kinostudio dhe do t'a jep një për ata të cilët se kishin fatin tim që të mësonin atje teknikën e filmit, artin e kinematografisë e gjithçka. Piktori më i madh rus ishte ai që ka bërë filmin Skënderbeu, Shpinelli. Ai që kur vajta unë, më tha mua nga jeti, nga Shqipëria, hajde këtu, që tash do bësh djalim. Një siti gueril, kapedani, rrugë të bardha, dimri i fundit, Tomka dhe shokët e ti, Mësojntorja, apo fundi i një gjakmarje, janë disa nga posterat që rrëfen punën e palodhur të Sakos. Por me zdhimbje sa i na rrëfen se sot jo vetëm piktor filmi nuk ka, por nuk ka më as prodhime cilësore kinematografike shqiptare. Nuk ka më filma. Për mua, më falë, po nuk kam parë filma tashi. Nuk kam të shikoj. Historia e filmit shqiptar, unë bjullë, mas 90-s. Bëjnë që ca moderne, ca gjera, këshu, po ato janë të leta, janë të leta. Ky popli deshte problemet e ti. Kinematografia jonë izbërtheu. Ta mam problematiket e jetës së këti popli. Ekspozita e veçantë që sill punën e piktorit të parë profesionist të filmit shqiptar është mbështetur nga arkivi qëndror shtetëror i filmit.